نيكت برتوري اسولا سول برت نيكت كوم مارك زنوني كدرش كولز او تشبيا اكو بورسش كما لا توسد مارك زنوني شدو سوز مارتي سدريش كيو مارتي سدريش فزت نيفر بيت تكيشانيكت دشتي زوت تيجيتي جت تشبيا تي مارك تشتي شفتم كاشو برت نيكت هدرت زوتت بوفيسا درت زوتت باوشيد شورس e mërturit së përvi i gjallë kvena. U shtingu me vëra pa kitë të kisha liget. Pasha shkrujt e bobë që në qëtë e bokët mosha tërë taj. Ma i zënunin, ti e kanë posi duhel pej, te proni duhel kundra kish, iiii, u grik, iiii, ty reshtë jo. Sua, që ka bohet, po. Ta ku ka shaj, ata dy, këtër me vjeti, ish, i me me shpendit, Bëlehteri Shars, dajke me dyshen e kështë dyshenit të shtja më zishunit, se më thënë të shtën kolla se di, po të më shtja më zishunit, po. Edhe, ty i teta jo pet, dreshisht, mu u lirë konë. Ja, ata dy kështë dy këndet u lishë shtu. Kërë vetë më... Të e një bez një këtë, e marrë vesh? Po, dyshen e si ti qitë, kë këtu, kë këtu, po. Kërë vetë më olë kësa, i shtetë okë shë guri, shtetë okë i të shkëve okë. Ja bo mol kush, o bosho, o bosho, o bosho. Ka ka i ka kjo ta pesin. Ku ka shenca? Mos më shko modena. Çuro ti ko viza. Pa lue hiç pa morto rish. Ndaj ko mal viza aty. Ma e çuni ta ti me ra katër kom ma don. Po drejtë zoti sam ka dal pe dure. Bi mani edhe Bi mani Bi mani Ja kalu ba Ja ho kalu ba dhe në masin dole me gjo Bi mani edhe hektu Gjim vëllet kom Ta shta të mori kur të duar të drejta zhote Një mori dhe herë shes në përvët Malla kje matonë